A thot që është veturë e shtrenjtë, veturën që pozdon apo jo, pra veturë markës japoneze. A so harxhon, so harxhon, so parashihet që harxhon brenda një destinacioni Gjakov Prishtinë. Po unë kur çdo sa harxhim dalem unë mbushi diku rreth 50 se çmimet ndryshojnë 50 euro. Domethënë mbushi 50 euro sa har ndalem, domethënë mbushi 50 euro. Prandaj kjo është një anë, ana tjetër tash ajo për nive të gjysë tërësisht është amortizuar. Domethënë parasysh se nuk e keni parasysh rruga Gjakov Karkalon në çerim me rrin deri te rrugën Prishtinë Pej është rrugë tishtuese. Domethënë është degraduar tërës, prandaj të gjitha makinat e njerëzve që çarkullojnë fatkesisht janë degraduar në atë rrugë. Vetëm që në atë rrugë kalojnë edhe makinat e qytetarëve, edhe të mjekëve, edhe të ushtarëve, edhe të policëve. Por atyre nuk ju paguhen udhëtimet. Unë e thash të gjitha makinat që kanë çarkulluar janë dëmtuar.